Shikues të dashur, tash jemi përsëri bashkë edhe pjesën tjetër të minutave në vazhdim do të diskutojmë për gratë pas të 40-tave. Në fakt, çka ndodh edhe me organizmin e grave pas të 40-tave, por edhe me energjinë e tyre, për shkak se duket se marrin një energji krejtësisht të re, rizbulojnë veten, bëhet ngritja e vetëbesimit, pastaj ndryshojnë ndoshta edhe prioritetet apo edhe kërkesat e tyre. Sidoqoftë, sipas shumicës është një lloj adoleshence e dytë, a është kështu apo jo, do ta diskutojmë pas pak në studio me mysafirët tona, e që i kemi mysafirët edhe në studio, po ashtu edhe doktoresha ginekologe Merita Demiri Dëmolli, do të paraqitet me ne përmes Viber, ndërsa në studio do të flasim bashkë me Rondinela Hoxha Gashi, që është po ashtu edhe instruktore e jogës, Rondinelën tashmë vetë se e njihni, dhe po ashtu Fatlinda Nita i Rexha, psikologe klinike. Mirë mëngjesi, mirë se na keni ardhë. Mirë mëngjes, mirë se gjetëm, faleminderit. Kënaqësi që ju kemi këtu. Po mundohem me fol shpejt, që mos me marrë shumë minuta në gjatë kohës dhe bisedës, kur dhe që ta kemi doktoreshën, do të mundohem me u lidh me njëherë. Atëherë, e vreni jo është një adoleshencë e dytë apo jo? Mendoni që është kështu e vërtet? Pjesa e grave, do thot, në moshën pas 40-tave, konsiderohet se pëson ndryshime, do thot, në të gjitha format, në qoftë në aspektin fizik, qoftë në aspektin psikologjik, edhe aspekti i qasjes ndaj gjërave bëhet shumë ma i ndjeshëm. Me pjesën e ndjeshmërisë ne kuptojmë që ka shumë faktorë që e ndikojnë edhe interferojnë me këtë pjesë, edhe sigurisht përjetohet një ndjesi tjetër nga ajo cilën e kemi pas rastin me pa në vitet e 20-ta dhe 30-ta, përderisa, do thot, pëson ndryshime në aspektin trupor, në aspektin psikologjik ka rritje të ndjeshmërisë në shumë forma, cilat pastaj e destinojnë për me pas ose me qenë vulnerabël në aspektin e shumë proceseve. Kështu që në këtë që e thonin as një lloj adoleshence e dytë ose një lloj ndryshimi në këtë fazë, është pikërisht këto ndryshime që e bëjnë me dhe karakterizojnë një femër pas të 40-ta. Atëherë, me qënë se i përmendëm edhe këto ndryshimet në organizëm, besoj më së mire këto ndryshime, ndoshta edhe ato hormonale, apo se çka ndodhë me organizmin e një gruaje në këtë periudhë, në këtë fazë të jetës, mundet me na tregu edhe ginekologja që tashmë e kemi, zonja Merita Demiri Demolli. Mirëmëngjes dhe faleminderit që e keni pranu ftesën. Mirëmëngjes, faleminderit edhe për juve për ftesën. Atëherë, cilat janë ndryshimet që i përjetojnë gratë në këtë periudhë? Zakonisht mbi moshën 45, 40 apo mbi moshën 45 vjeçare fillon të bien nivelet e hormoneve. E ceku psikologja se është mbi të 40 llogaritet një adoleshencë e dytë. Ne e dim që në fillimet e adoleshencës kemi ngritje të hormoneve dhe ndryshimet emocionale tek ato femra janë thuja se në këndvështrim të kundër në ato që ndodhen në adoleshencën e dytë apo në moshën mbi 40 vjeçare, për shkak se mbi 40 vjeçare, nëse atëherë kanë qenë estrogjenet e rritura, tash për shkak humbjes së funksionit të vezoreve kemi rënje të niveleve të estrogjenit dhe këto ndryshimet hormonale din të ndikojnë në mënyrë drejt për drejt në kualitetin e jetës së asaj femrës apo edhe në ndryshimet organike të asaj femre. Ne duhet të inkurajojmë të gjitha femrat që fillojnë në perimenopauzë apo ka raste dhe menopauzë që të bëjnë kujdes më të shtuar për shëndetin e tyre. Është periudhë normale, nëse adoleshenca është një periudhë ku cak i jetës së tyre është se pyetja çka do të bëhemi, në moshën mbi 40 vjeçare është pyetja si do të vazhdojmë të jemi kjo në formë si kemi qenë deri më tani. Është periudha ndoshta më fertile, më profitabile e atyre femrave, për shkak se në moshën mbi 40 ato femra janë veçse të pjekura, janë të orientuara dhe dinë çka duan nga jeta atyre. Por ndryshimet e bëjnë të vetën dhe shpesh herë hasim raste kur kërkohet edhe ndihma mjekësore, për shkak se mund të jenë aq të forta simptomat që shkakton mungesa e estrogjenit, sa kërkohet edhe ndihma mjekësore apo medikamentoze tek ato femra. Dhe po besoj që këto ndryshime pastaj paraqiten edhe në humor apo edhe në anën e jashtme, duken kështu? Gjithsesi, ndryshimet përpos organike që shfaqen në lëkurë, në sistemin kardiovaskular, në organet gjenitale, në çrregullimet e ciklit menstrual, ato ndryshojnë edhe humorin. Shpesh herë këto femra janë më të ndjeshme, shfaqen me çrregullime të gjumit, domethënë nëse kualiteti i gjumit nuk është i nivelit të dëshirueshëm, ato femra do të jenë të lodhura, të ngarkuara dhe do të kenë humor më të ulët. Një arsye tjetër është edhe ndjeshmëria që kanë ndaj ngacmimeve të jashtme. Nëse një femër afatgjatë është ngacmuar dhe nuk ka eskaluar në ngacmime të lehta, në këtë periudhë është më e ndjeshme të eskalojë dhe mos korrespondoj me gjendjen e mëparshme të sajna. Po. Doktoresh, i shihni ju këtu ndryshimet e gratë dhe janë gatshme që ta ndihmojnë vetën në fakt që ta kalojnë edhe këtë periudhë ma lehtë? Ne shohim çdo ditë femrat të cilat vetë se fillojnë ndryshimet e perimenopauzës dhe menopauzës. Fatmirësisht, shumica e femrave sot janë të edukuara dhe janë ngritura mjaftueshëm sa të kenë informata sakta me gjendjen cilën po kalon ajo femër. Një numër i vogël i tyre kërkon edhe trajtim medikamentoz për shkak se nuk mund ta kontrollojë atë gjendje. Shumica e femrave këtë gjendje mund ta kalojë me këshilla të lehta, do të thotë, arsyeja numër 1 është të pranoj gjendjen të cilën është, të pranoj që është fiziologjike dhe është krejt se normale nëse kjo femër në këtë periudhë ka mi përjetu këto simptoma. Ne e dim shumë mirë që secila periudhë e jetës ka ndryshime të veta. Secila femër përjeton shtatzaninë në mënyrën e ndryshme, po secila femër mund ta përjetojë perimenopauzën dhe menopauzën në mënyra të ndryshme. Ka plot femra të cilat kanë simptoma tepër të lehta të perimenopauzës dhe akceptojnë shumë mirë këtë periudhë. Po ka të tilla që, për shembull, valët e nxehta din të jenë aq të bezdisshme sa mund të shfaqen çdo gjysore dhe gjithsesi kërkojnë trajtim medikamentoz hormonal për shkak se din të ndikojnë në kualitetin e jetës së asaj femne. Po në rastet kur pacientja nuk i përballon këto simptoma, gjithsesi duhet të lajmërohet tek mjeku dhe të merr terapi zëvendësuese hormonale. Po. Doktoresh, faleminderit për kohën edhe faleminderit për përgjigjen, sepse e di që e keni një ditë të ngarkuar që po ju pret edhe pas kësaj interviste. Shumë kënaqësi çdo herë me marrë informata nga ju. Faleminderit shumë. Ne inkurajojmë çdo femën që në secilën periudhë të jetës është e rëndësishme prioritet të vendosë shëndetin e saj. Faleminderit. Çdo herë kënaqësi. Dhe të mirë. I keni i vreri edhe ju këto ndryshime në fakt çka edhe i përmendi doktoresha, por po besoj që me qënë se po e diskutojmë edhe në një studio pas të 40-tave se çka ndodh, besoj tashmë jemi vetëdisu që janë gjëra normale, është perimenopauzë apo menopauzë, një periudhë që mund të kalohet lehtë në qoftë se patjetër kemi edhe mbështetjen e të tjerëve, por në qoftë se fillimisht edhe e kuptojmë edhe vetën, apo jo, Rëndini? Po, pikrisht. Unë muj me folë prej përvojës time personale, një diçka, një ndryshim shumë i madh që jom ballafaqu, me cilin jom ballafaqu në momentin që kom hyrë në të dyzetat, sikur ti kish prit të dyzetat për me fillu ka qenë kokdhimbja. Nuk kom pas kokdhimbje, nuk kom qenë e njohur me kokdhimbjen asnjëherë ma herët, edhe shumë shpejt pasi që i mbusha 40 vjet, fillun kokdhimbjet shumë të mdhaja. Edhe përveç kësaj e përmendi edhe doktoresha ndryshimet e gjumit, çrregullimet e gjumit. Ndoshta jo të përhershme, të vazhdueshme, mirë po her pas here ndodhte që më dilte gjumi mes natës edhe me një ndjenjë të ankthit, edhe kjo është diçka e pazakonshme. Do me thënë, ankthi me të zgju nga gjumi. Naturisht ishte shqetësuese, mirë po ajo çka është interesant, mendoj për të gjitha ato është se zakonisht kur fillojnë këto ndryshime i shohim si fenomene të ndara. Duhet një kohë për m'ja nis me kuptu që këto janë disa ndryshime sistematike, besoj edhe prej kësaj perspektive kohore kur e analizoj edhe vetëm, po edhe sa ma shumë që po lexoj e po hulumtoj, se naturisht njeriu gjithmonë ka interesim për çështjet me të cilat është duke u ballafaqu vet, po e kuptoj se me të vërtet duhet një kohë derisa e kupton njeriu që është diçka që po ndodh si rezultati disa ndryshimeve të brendshme, në këtë rast hormonale, e jo që janë të ndame. Plus që Kur unë i mbusha 40 vjet ishte edhe periudha e Covidit, pandemia, edhe në atë kohë çdo simptom ja lënim Covidit. Gjithçka, do me thonë, çka do që ndodhte, dhimbje nëpër trup, kisha ndonjëherë ndonjë dhimbje në muskuj, po lëvizte dhimbja, nuk ishte një dhimbje në një vend të caktum të trupit që me thonë ki problem me atë pjesë të trupit, ka ndodhë diçka. Pastaj, pastaj ishin këto pakluatjet e humorit, mandej kjo çështja e ndryshimit të temperaturës që e përmendi doktoresha, jo ashtu si hot flushes, si rritje shumë të larta të temperaturës, mirë po her pak si temperaturë, her pak si to ethe. Edhe kjo zgjaste, zgjaste. Edhe po them, ishte periudha e Covidit, 2020, edhe çdo ndryshim i aleja Covidit. Po, ndoshta janë simptomat e Covidit e kështu, mirë po edhe si kur mos t'ishte ajo, po them është interesante që na duhet kohë për me e kuptu që nuk janë të ndara, po që është një rrjedh e ndryshimeve sistematike në trupin ton, edhe pikrisht kur u ballafaqova me këtë pjesën e ankthit në mes të natës, unë edhe ashtu praktikoja yoga, po ndërlidhem tash me që jom këtu edhe në cilësinë e mësueses jogës, përndryshe edhe Fatlinda është shumë mirë e njohur se edhe Fatlinda po është edhe instruktore. Të dy ata, se edhe me psikologji, por edhe me jogën. Është e vërtet, edhe atëherë, pikrisht atëherë, unë kom praktiku yoga, mirë po ma shumë në këtë mënyrën asanave, ashtanga, vinyasa. Kjo ishte koha kur duke kërku një zgjidhje për vetën time, u njoftova dhe fillova ma shumë me hulumtu edhe me u thellu në jogën në aspektin e regullimit të sistemit nervor. Me thonë, dikush e qun yoga hormonale, dikush e qun yoga somatike, si do që t'jetë, në fokus të saj është regullimi i sistemit nervor edhe kjo është edhe ajo që edhe unë e përpiqem me përçu në klasat e mia edhe pra, të jogës dhe në praktikën time. Pra këtu s'ka rëndësi sa jeni i fort emocionalisht edhe sa jemi të gatshme apo po e presim këtë periudhë ose sa jemi të informuara me atë se çka po ndodh. Ndoshta drejt për drejt atakohet pak edhe ana emocionale, edhe humori, po edhe pjesa tjetër e organizmit që shohim ndryshime. Shpesh herë gratë edhe shtojnë peshë në këtë periudhë, e është ma e vështirë me e pa trupin që ndoshta ju po konsumoni njëjtë që keni konsumu për disa vjet me radhë, po në fakt po ndodh diçka tjetër edhe po shtojnë peshë apo nuk po humbim peshë lehtë. Është e vërtetë, do thotë kjo përcjellet përveç ndryshimeve që u përmendën deri tash në aspektin trupor, e interferon shumë aspektin mental të personit. Do thotë gjithmonë e marr shembull në praktikën time përditshme, që pesë gishta dorës asnjë si kem njëjtë, pesë fëmijë në familje mundë me qenë secili ka ritmin e vet në aspektin qysh mërin mu ballafaqu dhe secili ka mekanizma mbrojtës të ndryshëm, të cilët ja destinojnë, do thotë pjesën e tejkalimit, ta themi, të situatës. Do thotë përveç ndryshimeve në aspekt të dukjes, në aspekt të peshës edhe gjërave tjera, aspekti që vret mas tepërmi është ky ndryshimi me humorin, i cili mundet me qenë te disa femra pak më i ashpër në aspektin që munden me zgjatë ma tepër këto ndryshimet në aspekt të qenurit sa mirë, sa keq. Po, ka të tilla që pastaj vinë, kërkojnë ndihmë edhe në këtë periudhë? Pa tjetër, po. E tjetër që ka është shumë karakteristike e kësaj periudhe, do thotë, është që më zgjatë tek femrat në format ndryshme dhe secila femër ka, do thotë, atë ritmin e vet që përjeton një periudhë të perimenopauzës ose të menopauzës që mundet më zgjatë, që realisht në bazë studimeve shkon deri në 10 vite që mundet me qenë një periudhë shumë e gjatë, po të disa rastet edhe ma shumë se sa kjo. Do thotë përveç aspektit fiziologjik, në këtë rast edhe të pjesës së metabolizmit, do thotë një ngadalësim i cili i ndikon pastaj në shtim peshe, vrejën ndryshimet në aspektin e kapërcimit nga një gjendje humori në tjetrën, edhe njëkohësisht pjesa pastaj e dëshirës me qëndru ma tepër vetë, sepse pastaj fillojnë do thotë këto ndjesitë që nëse unë nuk ndihem mirë, a mundem me reflektu ndryshe në mesin social, edhe vazhdimisht do thotë kjo periudhë karakterizohet me ndryshime të vazhdueshme në aspektin e gjetjes ose në formën qysh personi mundet me femrën në këtë rast mundet me dal edhe me u ballafaqu me botën e jashtme. Pra këtu themi që e rëndësishme është edhe mbështetja që mundemi me pasë nga të tjerët, sepse në qoftë se zgjat me 10 vjetë, ndoshta e durojmë në një lloj forme dikë që po kalon një periudhë, hajtë se një muaj, 2, 3, dikur themi hajtë se 5 vjetë në menopauzë, kur po kalon edhe kjo. Është shumë e vërtetë, do thotë në çdo aspekt, në çdo ndryshim gjendje, në çdo moshë, secilit i nevojitet një mbështetje shumë e fortë e familjes fillimisht si pjesë kryesore e personit dhe pastaj edhe e shoqërisë. Mirë, po duke pas parasysh që sot mjetet e informimit edhe pjesa e teknologjisë ka bërë shumë të mundur për me mësu ma tepër për secilën periudhë jetësore, atëherë do thotë edhe familjarët janë të gatshëm për me i pranu, ta themi, sepse doktoresha ceki është pjesa e pranimit. Në momentin që bëhet pranimi, në çdo gjendje kemi pastaj një lehtësim, ose kemi një tejkalim të situatës, sepse personi kupton këtë rast çka është duke e shty, mu sill në atë formë, çka është duke përjetu për brenda që me kuptu aspektin e veprimit në një ambient caktuar, edhe formën qysh gjen mekanizma caktuar të ballafaqimit. Do thot pjesa e pranimit, në këtë rast nga anëtarët e familjes që po kalon përmes një periudhe jo të lehtë në aspektin emocional, e bën shumë atë lehtë pastaj ballafaqimin, edhe në këtë rast do thot qoftë bashkëshortët, qoftë do thot fëmijët ose të tjerët që jetojnë me një grua e cila gjendet në këtë e lehtëson punën e përballimit ma tepër të situatës ose të kësaj periudhe ta themi, sepse kjo nuk zgjat përherë, po është një fazë që është më intensive në aspektin e simptomave të cilat paraqiten. Ne thamë që e marrin një, është si lloj adoleshence e dytë, por në anën tjetër edhe ngritët pak vetëbesimi në këtë periudhë. Besoj që kalohen disa gjëra, kalohet një periudhë e caktuar, ndoshta përfundojnë lindjet, rritja e fëmijëve, tashmë gratë e ka një kohë të caktuar pak edhe për veten, ndoshta të praktikojnë yoga, apo të praktikojnë edhe diçka tjetër. I ndihmon edhe kjo, kjo koha për veten? Jo, unë mendoj jo vetëm se i ndihmon, por është edhe e domosdoshme. Kjo është imperativ i tejkalimit në mënyrë të shëndetshme, edhe sa ma të lehtë të kësaj periudhe. Edhe shohim, falë Zotit është ngrit vetëdija shumë, edhe shohim që gratë në përgjithësi pas të dyzetave merren me aktivitete edhe të ndryshme, edhe fizike, qoftë fitness, pilates, ndonjë sport tjetër e zbulon dikush vetën, gjithashtu fillojnë me u marrë edhe me aktivitete kreative të ndryshme. Të gjitha këto janë mënyra për me kanalizu energjinë tonë edhe me i tejkalu sfidat me cilat ballafaqohemi, qofshin ato të brendshme, emocionale, fizike, apo edhe të jashtme, edhe faktor të jashtëm. Nuk duhet besoj me haru tash që në këtë moshën tonë edhe në kohën moderne edhe lindjet ndodhin ma vonë. Edhe shumë shpesh koincidon koha e perimenopauzës, e menopauzës nanës me kohën e adoleshencës së fëmijëve. Do me thonë, qëndro, në një familje janë Po kalojnë dy palë me ndryshime shumë të mëdha hormonale, secili me nevojat e veta për vëmendje, për kujdes, për pranim. Besoj që bashkëshortët baballarët janë në pozitë të vështirë këtu, prandaj atyre të cilët e pranojnë dhe e menaxhojnë në mënyrën e duhur jetën familjare, me të vërtetë duhet me jau dhënë kreditin edhe meritat, sepse në qoftë se në këtë periudhë një familje vazhdon të mbetet, besoj, e shëndetshme, harmonike, është në masë të madhe edhe merite e babës, e bashkëshortit, po aq sa është natyrisht edhe e gruas, sepse tash e tha edhe doktoresha, e përmendëm sa herë që tash kemi një nivel tjetër të vetëdijes dhe secila e kuptojmë se me çka po ballafaqohemi, edhe çka po ndodh me neve dhe secila përpiqemi në mënyrën tonë, jemi të hapura edhe për të kërkuar ndihmë, në qoftë se kjo është e nevojshme. Pra nuk ka shumë tabu tashmë. Tashmë flasim publikisht këtu në studio për këto ndryshime që mbase 10-15 vite ma herët gratë janë mundu me i mshef, mos me tregu që po ndodhin, sepse e kanë lidh me një farë moshe kur të degradimit, le të themi, të mplakjes, kur vlera e saj ulet, produktiviteti ulet, edhe vazhdimisht e kanë shty vetën për tej, për me mohu një gjë të tillë, e me ja mohu edhe vetës. Prandaj pranimi që shu përmend është shumë i rëndësishëm, edhe fillon prej vetës. Po, kur jemi këtu tek vetja, sepse e kemi diskutu edhe më herët që shpesh herë gratë janë ato që ndoshta edhe në këtë periudhë, por edhe në periudha të tjera ndihen fajtore që marrin kohë për veten. Cilat janë disa metoda që munden ndoshta me e liru këtë pjesë, këtë pjesën e fajësisë, po ndjenjën e fajit? Është një pikë shumë kritike, ta them, në aspektin e kësaj periudhe për cilin po flasim, u përmend edhe ma herët mënyra qysh mbrin. Gjithmonë kem parasysh se prioritizimi i vetes në një moshë caktuar do të thotë është esenciale, ose të themi është e domosdoshme, për shkak se pjesa e përkujdesjes ndaj fëmijëve, ndaj punës, ndaj gjithçka kalon me një stad tjetër ku kemi parasysh aspekti i vetes është prioritet dhe duhet prioritizu. Do thotë në këtë formë personi, në këtë rast femra mbrin për me tejkalu situatën shumë ma lehtë, përderisa i jep hapësirë vetes për me mujtë me kalu nga një gjendje në tjetrën, duke mos i vrejt ato ndryshime shumë të mëdha edhe duke mos i shpërfaq pastaj në rrethin ku jeton në këtë rast. Kemi parasysh gjatë moshës, gjatë po i referohem gjithmonë pjesës Covidit, ka pas një rritje shumë të madhe në aspektin e vetëdijesimit, do të thotë edhe për këtë pjesën e menopauzës edhe perimenopauzës, është rritë vetëdija sepse ka pas shumë mjetet informimit cilat kanë qenë në dispozicion edhe pastaj është kuptu ma thellësisht edhe nuk është ndje personi në gjendje që është ndje më herët, për shkak se secili është aty duke i përjetu situatat e njëjta, simptomat e njëjta, gjendjen duke u ballafaqu me to edhe në këtë rast është lehtësu. Do thotë në formën kur mrrin me e kuptu, automatikisht do thotë kalon në pjesën jo vetëm të pranimit, po dhe të punës me veten. Edhe në momentin kur kemi parasysh në aspektin terapeutik, në momentin kur pranon një grua të flet për ato çka po përjeton, atëherë kemi të themi, kemi të bëjmë me një gjysmë pune të hequr në aspektin sepse e ka kuptu thellësisht se çka është duke ndodhur, edhe në këtë rast është e gatshme me pranu edhe ndihmën profesionale shumë ma lehtë, po edhe me prioritizu veten në aspektin e çfarë do lloj aktiviteti që ajo mendon që mund t'ja del. Do thotë kemi aktivitete të ndryshme të cilat i rekomandojmë qysh prej fillimit, nëse nuk mbrin një sesion të jogës ose një aktivitet, një sesion të notit ose diçka të tillë, atëherë vetëm ecja është diçka që cilën secili e kemi të lindur që me mujtë me mri me tejkalu, do thot këto periudhat ku ballafaqohet me simptoma më të rritur. Edhe në këtë rast në aspektin profesional, gjithmonë vendosim prioritet veten për me mujtë me mri me tejkalu sa ma lehtë, edhe në këtë rast rekomandohen format ndryshme të aktivitetet që fillimisht janë të lehta për të bërë, edhe pastaj do thot kalon në një momenti kur rritet motivi te personi, pastaj mundemi me rekomandu edhe format tjera, do thotë pjesën e meditimit është diçka që ndikon shumë mirë në tejkalimin e kësaj situate, gjendje, do thotë emocionale, pastaj aktivitetet fizike, çfarë do qofshin, thjesht është ai koncepti që duhet truri në aspektin e lëvizjes, me përjetu përmes lëvizjeve pjesën e lirimit të hormoneve caktume, të cilët indikojnë pastaj në ndjenjën e vlefshmërisë dhe në rritjen e motivit. Do thotë është një proces që është shkallë shkallë dhe në momentin kur truri në këtë rast përjeton lëvizjen përmes ecjes, përmes jogës, përmes pilates dhe aktiviteteve që me të vërtetë ngrisin pjesën e hormoneve të lumturisë, atëherë automatikisht do thotë kemi edhe rritje të motivit, edhe në këtë aspekt do thotë targetohet fusha caktuar në tru, cilat munden me bo ndryshimin shumë ma lehtë se sa që kishin mujt me bo për shembull me një medikament caktuar, gjatë cilën do thotë përmes metodave holistike sot është shumë ma lehtë për me mri edhe mu vedisu edhe me mri me u përdor për shkak se e ul edhe pjesën e medikamenteve gjatë cilën e bën personin mu ndi shumë ma i lirum në aspektin edhe me efekte afatgjata, do thotë sepse e dim që medikamenti mundet me pas një efekt më afat shkurtër ose me të kriju varshmëri në format ndryshme, edhe tek pjesa e marrjes me aktivitete dhe të qasjes ma holistike, nënkupton që është një ushqyerje më e mirë, është një aktivitet më i mirë, është një prioritizim i personit, e ku e vendos veten prioritet për me mujt me mri me tejkalu këtë fazë. Mirë është edhe kur kalojmë në faza të tilla, ndoshta edhe kemi edhe dikë tjetër që po kalon të njëjtën gjë, që nuk jemi çmend, jemi njëjtë edhe pak a shumë i kemi simptomat e njëjta, sepse për shkak gjatë kohës kur kemi bisedën, kemi pamjet aty gratë bashkë, të cilat mundën me kalu një periudhë të caktuar. kaluar çfarëdo lloj periudhe qoftë kjo, qoftë para apo pas të dyzetave, edhe besoj që ndiheni më mirë. Keni pas dikë me cilat shoqe, kolege, mike që keni mujtë me nda një eksperiencë të tillë? Po, pak a shumë jemi po. si gjenerata e njëjtë, plus minus 2, 3, 4, 5 vjet, po edhe kjo çështja dhe shfaqja e këtyre ndryshimeve në të dyzetat e përmendi edhe doktoresha edhe po edhe Fatlinda në tërthorazi që ka të bëjë me ndryshimet hormonale, ato nuk vijnë gjithmonë në të njëjtën kohë, dikujt pak këto ndryshimet e dyzetave, mbase për dikë vijnë pak më herët, për dikë vijnë pak më vonë, po. Mirëpo aty jemi edhe natyrisht që është shumë ma lehtë kur mundesh me fol me, me dikë dhe kur e sheh që edhe dikush tjetër po ballafaqohet me diçka të ngjajshme. Mirëpo, Kisha me potencu edhe këtë që e përmendim, mendoj në fillim edhe doktoresha, çështjen e riprioritizimit. Mhm. Kjo është një diçka shumë e bukur, mendoj, që ndodh në këtë moshë. Ka prioritet vetën, apo? Në përgjithësi i riradhit po. prioritetet. Mhm. Po. Mbase diçka me cilën je marrë shumë gjatë edhe ki harxhu shumë energji në të kalumen pa ndonjë rezultat, tash veç e kupton që diçka që nuk jep rezultat po. e lëshon, e liron, dorëzohesh. Nuk do të thotë dorëzimi gjithmonë diçka e keqe. Ndonjëherë dorëzimi është shej e forcës edhe e rizbulimit të vetvetes. Ky ka qenë rasti me mu, po e shoh çdo ditë e ma shumë edhe me të tjerët. Prandaj mendoj që kjo është një periudhë me gjithë sfidat e veta, mendoj që është një periudhë e mirë për gratë të cilat ndalen edhe reflektojnë, i, i, mbase i shtyn edhe gjendja në cilën janë, mirëpo është një një aspekt pozitiv i kësaj periudhe me shumë sfida. Mhm. Dua di edhe diçka të fundit ndoshta nga ana personale me nda, unë po, po ndaj pak nga periudha jem, për shembull, pas shtatzanisë, uh, m'u duk vetja që kalova tipike në një grua dhe ndryshova pak edhe stilin. Ndoshta gjatë kohës së rritjes, krejt çka duam si vajza është që dukemi pak ma të mëdha. Pak ma të mëdhaja, ndoshta pak ma në moshë ma të madhe dhe edhe mënyra e stilit qysh e ndërtojmë ka rëndësi pastaj për moshën cilën e tregojmë. Por sidoqoftë pas lindjes, nuk kam dashtë ndoshta me i pre flokë, kam dashtë me u dok ma çikë, edhe kam dashtë me vesh tesha të cilat për mua ndoshta kanë qenë kështu që u sa e re, dikush me më thonë, se nuk e di pse ishte ajo periudha e ndryshimit postpartum ose pas lindjes që ndoshta edhe stili mendoja që paraqiste diçka te unë. Ka pas ndryshime të tilla në këtë periudhë te ju ose ndoshta në një periudhë të caktuar të jetës, që keni dashtë ndoshta ose me qëndru në një stil që dua dukem më e re si 30 apo në një mhm. stil që don diçka me zbulu. Unë për vete, po, ka, e përmendi edhe mhm. Fatlinda që ndryshon natyrisht pesha, menaxhimi i peshës është një prej sfidave ma të mëdha në këtë mhm. periudhë. Unë personalisht gjithmonë jam dashtë me u kujdes pak ma shumë për ushqimin, për me, me pas aktivitet fizik, për me mirëmbajt peshën, Mirëpo, pas të dyzetave disi nuk mjaftonte ajo. Doli prej kontrollit edhe jo vetëm se ndryshoi pesha si peshë, mirëpo edhe ky kjo rishpërndarja e yndyrnave në trup ndryshon. Domethonë fillojnë e shfaqen yndyrna në pjesë të trupit që nuk nuk i kemi pas ma herët. Kryesisht rreth barkut, rreth kofshëve, domethonë diçka me cilën unë nuk isha ballafaqu. Sa e përmende stilin, Edhe e di që për vite të tëra i kom mbajt rrobet e njëjta, ty prit me u kthy në to, ty mos mujt me hek dorë prej stilit edhe prej masës. Mirëpo me kalimin e kohës natyrisht e kupton që ndoshta kthehesh prap në masën e njëjtë, po jo domosdoshmërisht në modelin e njëjtë të veshjes, jo në stilin e njëjtë dhe kjo është krejt në rregull. Unë nuk kom pas asnjëherë problem kështu me moshën që po kalon, mm. disi e du moshën, po, i du po. vitet. E kom prit me qef me ardhë të dyzetat, i pres me qef edhe të pesdhjetat, mendoj që kjo secila është një kapitull i ri i jetës, cilin unë e pres me shumë kureshtje edhe me shumë, me shumë dëshirë. Mirëpo, kjo çështja e stilit, don pakës kohë për me u ndryshu edhe për me kuptu që megjithatë, ndoshta është koha për, për me ndryshu diçka. Po. Ma merr mendja që po. Patjetër. Meqë po ndajmë eksperiencat do thotë personale, si familje jemi mundu shumë me i qëndru një stili aktiv të jetës. Vazhdimisht jemi marrë me hiking në kohë të, kur, kur kom lindë, domethonë vajzën e, e madhe. Një prej ecjeve që më kujtohet në Rusoli, kam qenë 8 muaj e gjysë. Edhe kur kujtoj veten teme, Them, është, me siguri nuk kam qenë shumë, shumë terezi mentalisht, ose kom dash me përjetu ashtu aq lartë atë pjesën e, e knaqësisë, mirë po ka qenë një motiv, do thot, në momentin sa, sa ma shumë që bëjshim ecje, aq ma shumë më rritej, do thot, motivi për brenda dhe do ishim me eksplorua ma të hala ma shumë. Edhe me vajzat i kemi, i kemi marrë gjithmonë me vete, edhe me bashkëshortin kemi majtë një, një stil të jetesës, do më thonë, vazhdimisht kem dalë, kem bo ecje që kanë qenë pak ma sfiduse. Dihet që në aspektin e trupi, trupi përballon shumë gjendje, sepse është i krijum në formën shumë perfekte, do thotë, të, të, të gjithë shkafit që funksionon për brenda. E përmendi Rondinella çështjen e rrobave, të njëjtën e kom pas edhe unë. Është një lloj mospranimi, mirë po në anën tjetër kënaqesh me ndryshimet që ti ka sjell qoftë shtatzania, po qoftë këtë rast rritja e, e bebës, sepse është një konsideroj një periudhë e, e, e vlefshme dhe shumë shumë e përmbushëse në aspektin emocional, në, e vren veten duke i ik në formë të pavetëdijshme gjanave. Mirë po është një diçka që është shumë normale, edhe mosha është diçka që neve na karakterizon si individ edhe secila moshë ka atë dësh, atë gatishmërinë e, e individit për me provu diçka tjetër, do thotë aktiviteti fizik e bën ndryshimin shumë të madh në aspektin psikik edhe do thot edhe në bazë hulumtime është vrejt që neuroplasticiteti do thot forma qysh rimëkëmben qelizat në aspektin mental e bën shumë atlet që çdo femër me përjetu periudha të caktume do thot të, të ndryshimeve, për shembull edhe humbjet edhe fitoret në familje dhe gëzimet e mëdha përjetohen në forma të ndryshme sepse truri është i krijuar në atë formë që me mri mu ballafaqu, do thot qoftë në periudhën e paslindjes, qoftë në periudha të, të, të ndryshme të cilat munden me qenë pak sfiduese në aspektin që asnjë femër nuk i ka përjetu do thot në formën e 20 apo 30 ku pesha mund të jetë diçka shumë e, jo jo e vështirë për të hequr ose për të po. fituar. Mirë po në formën tjetër ku kemi parasysh këtë këtë moshë është një për, një proces tjetër cilin nuk pyetet do thot pjesa vetëm e ushqyerjes, po pyeten do thot edhe shumë faktorë tjerë gjenetik edhe në aspektin e fitimit do thot që munden me mu ballafaqu. Po është një diçka shumë e lezetshme, muj me thonë, sepse edhe secilën femër e bën për me mujt me pa për brenda se çka ka, edhe është një botë shumë e pasur, secila periudhë. Edhe uroj që secila prej nesh të paktën ta ketë këtë periudhë në jetë edhe ta shijojë në mënyrën ma të mirë të mundshme, ta pranoj sa ma lehtë edhe ta kaloj në fakt sa ma lehtë edhe këtë, këtë pjesë. Faleminderit juve për kohën edhe për gjitha informatat edhe këshillat cilat i keni nda bashkë me shikuesit e emisionit sot. Kënaqësi që ju pata këtu. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve.